Pas kthimit nga vizita zyrtare në Berlin, kryeministri Ramush Haradinaj tha se në takimin me kancelaren gjermane është vërtetuar serioziteti i Kosovës në çështjen e dialogut, ndërsa ka thënë se suspendimi eventuali i taksës për disa ditë nuk e ndihmon procesin. Janë dy opsione që ka muzje, që është ja e një marveshje për një ohere si proke Kosovë-Serbi, ose një vendim i madhë, pra një konferencë që gjatë, do një ditë dhe sa, nuk arrihet marveshja, është përdol simbolika e zhjedhjes papës, dhe i sa zdel 2000 barë. Në këtë rast e Kosovë është e gatshme me e suspendu taksën për disa ditë, sa të ndohë një takimi t'il, një konferencë e t'il. Pra një takim po me marveshje, parafakisht të dakordume për negocim, për përmbyllje. Si pas ti, samiti i Berlinit e ka mbyllur qështjen e shkëmbimit të teritoreve. Samiti i Berlinit e ka mbyllur të qështjen e formulave të ndrimit teritoreve, të kufive e tjerë. Kësaj herë pra nuk ka vazhdu ende pra diskutimi rreth një teme të tillë. Ai ka thënë se nga kjo vizitë i është dhënë një shtytje procesit të liberalizimit të vizave për qytetarët e Kosovës. Haradinaj ka qëndruar për 2 ditë radhazi në Gjermani me ftesë të kancelares gjermane Angela Merkel, ku përveç saj ka zhvilluar edhe takime të tjera, ndërsa ka marrë pjesë në lutjet e mëngjesit në Berlin. Blerta Dalloshi Berisha, ABC News, Prishtinë.